Yeah, people para. Yeah, they mean para. Do tam soj dot mami? Do tam soj? Oh yeah, ni, ty, tri, brapa, ty për para, ni brapa. Ishte vetëm 20 vjeçë kur hyri për herë të parë në kinematografi me rolin e saj të parë, ato të mësueses në filmin Detyra Posaçme, ndërsa vetëm një ditë më parë, aktoreja e madhe, Roza Anagnosti, festoi ditëlindjen e saj të 70. Aktiviteti në nder të aktores së njohur të skenës teatrore dhe filmit shqiptar Roza Anagnosti vjen një ditë pasi festoi për vjetorin e saj në teatrin kombëtar me smiqve dhe kolegve. Nuk kanë munguar në këtë ditë të veçantë urimet speciale të kolegve të saj aktore miq më të afërm të teatrit, të cilët janë përshëndetur me një minutazh filmik me rolet më të spikatura të Anagnostit në filma të ndryshëm ndër vite. Së fundmi në skenën teatrore aktoreja u prezantua në veprën Shtëpia e Bernarda Albës. Roza Anagnosti lindi më 27 tetor të vitit 1943 në Tiranë. Aktoreja shquar e teatrit kombëtar dhe e kinematografisë është bashkëshorte e regjisorit po ashtu mjaft të njohur Dimitër Anagnosti. Disa nga filmat më të suksesshëm ku aktoreja ka interpretuar janë Plak të Vjetra në vitin 1969, Mësojntoria në vitin 1979, me të cilin u shpall aktore më e mirë dhe fitoi kupën e festivalit me filmin Rruga e Liris, fitoi medaljonin e dytë. Filmat e tjerë janë Ndërgjegja në 72-shin, Qyteti më i ri në botë, Taulanti kërkonte një motor, Gjoleka i birja bazit në vitin 2006. Aktoreja e njohur Roza Anagnosti është cilësuar si simbol i forcës dhe suksesit në art. Me dekada jetike artistike, aktore e cila karakterizohet me një repertor të ngjeshur dhe shumë të suksesshëm, rrugtimin e saj artistik e nisi në skenën e teatrit Migjeni të qytetit të Shkodrës për të bërë sot një nga emrat më të vlerësuar të artit dhe kulturës shqiptare. Përveç shumë vlerësimeve e çmimeve për karrierën, aktoreja Roza Anagnosti mban titullin artiste emerituar.